Në fillim u premtua se stadiumi Loro Boriçi do të ishte gati për ndeshjen Shqipëri-Serbi të 8-tetorit për eliminatorët e Euro 2016, por që në nisje me pak shanse për të arritur, ky objektiv dështoi. Më pas u tha se impianti rikonstruktuar i Shkodrës do të inaugurohej në nëntor me një misore luksi, por gati 2 muaj larg edhe ky premtim pret vetëm dështimin zyrtar. Pamjet që vijnë nga stadiumi nën rikonstruksion flasin vetë. Megjithëse kamerat nuk lejohen të xhirojnë brenda impiantit, edhe kaq mjafton për të kuptuar se gjërat nuk janë në rregull. Edhe me objektivin e dytë kohor drejt sfumimit, ajo që shqetëson më shumë është ritmi i ulët me të cilin po punohet për rikonstruksionin e stadiumit Loro Boriçi. Por nëse kombëtarja e Shqipërisë do të luajë dy sfidat e fundit në eliminatorët e Euro 2016 në Elbasan Arena dhe se misorja e luksit në nëntor, do të ishte vetëm simbolike. Ajo që vuan më shumë vonesat në rikonstruksionin e impiantit është vllaznia. Skuadra shkodrane luan jashtë qytetit ndeshjet e saj në Superligë, ndërsa sipas klubit kjo sjell pasojë negative në aspektin sportiv dhe financiar. Ju mund verifikoni vetë ritmin me cilin po punohet aktualisht. Por me këtë ritëm punimesh, ne dyshojmë se stadiumi nuk do të përfundojë as në vitin 2017. Klubi Futboll Vllaznia shpreh shqetësimin në lidhje me këtë çështje sepse po na bëhet një dëm i madh financiar dhe sportiv. Dhe kjo pa diskutim që ka ndikimin e vetë tek skuadra jonë. Me anë të këtij reagimi zyrtar, klubi Vllaznia shpreson të vërë në lëvizje organet kompetente në mënyrë që punimet përshpejtohen dhe stadiumi të jetë gati sa më shpejt të jetë mundur.